po e përgatisim mirë ndeshjen kundër Armenisë dhe do të hyjmë në lojë me bindjen për ta fituar këtë sfidë. Kështu u shpreh ndër të tjera Taulant Xhaka në konferencën e sotme për shtyp. Deç tash jena të përgatitur shumë mirë. Treningat i kena shumë të mirë deç tash, janë të forta. Edhe besoj që do të hyjmë në lojë me një fitore, se duhet me fituar se ma shumë me shkuë në Francë. Ndërkohë Xhaka thekson se edhe me një barazim, shanset tona për kualifikim mbeten sërish të hapura. Po edhe me barazim i kena shanset mirë. Na, unë besoj që s'duhet me në menu na veç në fitore, po edhe një pikë është për neve mirë. Ndërkohë Ledian Memushaj, një prej alternativave të Debjazit në mesfush, u shpreh se nëse do të jetë pjesë e formacionit kundër Armenisë, do të jap maksimumin e tij për të justifikuar besimin e trajnerit. Atë nuk e di, ato gjëra i di Debjazi, po Loza, pos Loza gjë më rëndësishme është të fitojmë. Po Loza do jap maksimumin. Edhe nga ndeshja e kontrollit luajtur dje kundër kombëtarës son U19, formacioni mbetet sërish enigma dhe nisur nga eksperjenca e ndeshjeve të tjera të kombëtarës në ndërtimin e trajnerit Debjazi, me shumë gjasa formacioni i mundshëm që do të zbresë në fush kundër Armenisë do të bëhet i ditur vetëm pak orë përpara ndeshjes.